Drita Pelingu, ikona kinematografisë shqiptare, është shuar sot në Tiranë në banesën e saj. Artisti emerituar u nda nga jeta në moshën 87 vjeçare, duke lënë pas emrin aktores së madh të skenës dhe filmit. Vdekja e aktores Pelingu duket se kalon një boshllëk të madh ndër miq, kolege e shënzënës së saj. Njëri prej tyre është drejtori i Teatrit Kombëtar Kristaq Skrami, i cili bashkë me ngushëllimet ndan me një report kujtime që nga koha kur artisti e madhe ka qenë pedagog e tij, e deri tek roli i saj fundit në teatr përjetësisht dashuria. Ndarja me Drita Pelingun është një dhimbje shumë e madhe dhe natyrisht është një humbje shumë e madhe për familjen radhëpar, por për teatrin, për filmin shqiptar, ndahet nga ky panteon i jashtëzakonshëm i kulturës shqiptare, një meteor i cili shkëlqeu si në skenën e teatrit ashtu dhe në film. Por nga gjërat më të mëdha të jashtëzakonshme që ka pas Drita, ka pasur marrëdhëniet e shkëlqyera që nga studentët me kolegët që në fillimet e saj, por dhe deri në ditët e fundit, në ditët e fundit kur ajo ngjit në skenën e Teatrit Kombëtar. Natyrisht unë e kujtoj edhe si pedagogën time, si kolege, por natyrisht si një vlerë jashtëzakonshme e pazvendësueshme në skenën dhe filmi shqiptar. Por edhe presidenti i vendit Bujar Nishani si dhe kryeministri Edi Rama kanë shprehur dhimbjen për këtë humbje, duke cilësuar vdekjen e Drita Pelingut si shkëputjen e një xhevajeri në gjerdanin e skenës shqiptare. Homazhet për aktoren Drita Pelingut do të zhvillohen nesër në Teatrin Kombëtar nga ora 11 deri në 13. Në karrierën e gjatë mbi 6 dekada, krimtaria e saj artistike në fushën e aktrimit, regjizurës dhe pedagogjisë është përmbledhur në mbi 120 role. Jo pak i rëndësishëm është edhe kontributi i saj si autore e shumë botimeve biografike për artistë të skenës shqiptare. Për kontributet e saj të veçanta, Drita Pelingut i akordua nga presidenti i Republikës titulli Mjeshtre e Madhe. Ajo lindi në qytetin e Vlorës në vitin 1926. Filloi punën si aktore profesioniste në Teatrin Kombëtar në vitin 1946. Në kinematografi ajo u shfaq fillimisht me një rol të vogël tek Tana, filmi i parë shqiptar, e më pas tek Njeriu me Top, kur hidheshin themelet, ku interpreton rolin e Budës, Vajzat me kordele të kuqe, Radiostacioni, Përtej mureve të gurta, Fjalë pa fund, Shpresa e të tjerë.